Krist Aliaj nuk fshihet më, del me një takim romantik me vajzën Bjondje, e cila mendohet të jetë vajza e Maria Bonites që i shkoi edhe brenda në Big Brother VIP Albania, sa që kërcyen një kërcim shumë romantik dhe hot, sa që Kristi u fiksua me të. Gjëja e parë që shihet pasi Kristi ka bërë kur ka dal nga Big Brother VIP Albania është se ka hypur në një makinë e cila ishte e lokalit Maria Bonites dhe aty ka shkuar për takuar vajzën misterioze Bjondje.